Kjo është hyrja e Parkut Kombëtar të Butrintit, pasuri e mbrojtur UNESCO, zonë e mbrojtur, një nga perlat e Shqipërisë, të cilët duhet ta vizitojnë turistët nga e gjithë bota. Shikojeni pamjen se çfarë bëhet me mbetjet, si është hyrja e këtij parku. Këtu, në të njëjtin vend, është edhe stacion autobuzi ku zbresin turistët dhe ku mirëpriten nga Saranda turistike, nga Ksamili turistik dhe nga Butrinti turistik. Vetëm vjet janë deklaruar dhe 300.000 vizitorë që kanë ardhë në Parkun Kombëtar të Butrintit, duke llogaritur dhe rreth 3 milion euro që i shkojnë pikërisht AADF-së, Fondacionit për Menaxhimin e Butrintit, pa llogaritur paratë e tjera të shumta që kanë qenë në arkat e Butrintit, por nuk del dot asnjë para për të pastruar hyrjen e Parkut Kombëtar të Butrintit, asnjë para për të pasur dinjitet tek turistët, asnjë para për të treguar një fytyrë ndryshe dhe një mirëseardhje për këdo. Kjo është fytyra që nuk meriton turizmi në Shqipëri.